Merë qatë... Qile me majek për qatë ushit. Troshin. E, o ti. A, to atë. E, o ti daj. Ti troshin për. O, kjo që kjo zi, o shqipane. Kuku, shfar fjale. O, për këto, veç për thakone. Po, amon. O, për azi. Vuci kur jesë mikrofonin. O, majek për qatë ushita. Qa mi bo? Ce-i Dhe qikrën atë se përmërë në krovët, se ka kësë distë. Ja, më leo të esë. Tërë, o njëri që... Të razim, të ditë se të kanë ordo. Jo, jo. Lemë se unë kam punë tjera, vë daj. Unë më të mund për vetë, dhe mund për halë. Në qikën të dim ka jemë. E cële qikën? Me qëton. Po me të gjojtë. Jo, më rëmë për to se kamën, për të shka që tërë kamën. O, që vlo, se kamën. Dhe ne të shpeguet, për qajke. E, për dashë për qajke, ja. Për të ingët dhe jo, të i daj. Qështë të rej. Që shka mu, të të më dëmanë, më një më një. Lëmbor, është i pare, dhe plisht, i dyti, të e ma ingët dhe. A me dhe ke që në të kam dësën, më zanë, ma përbële, bëllë, bës për ta fujt, bi. Lëmë. Shkova me ra. Qubje, qubje, qubje zamra në qubje. Jo, jo, ma shka. Shka, shka. Shka, ja, sun ka met, kur zho. Ma shka. Ma. Po te mërë që qanë të qak i hek të dhe që tash të qa po fuqëse. Po dhe po më kom hek dhe po më lem. Dhe më qatë që fam qëtë u shvillë më lem. Se apet në portokal s'ko lidhe po në kivin kur po më prejk. Ja, ma. Qa kivi të qika. Ma, ma. Ma lem. Zamra. Ja, ba. O dhe kë pesve, pes. Shka të ba para kamera, po mas kamera. Që, i halalë. E ti, o ba. Hëtë me lo, hëtë si kërë gjithë zolë. Ku, dva shka, o gjak përdo këta? U am pupi cigara. O gjak përdo këta? Da ne, që të pushtë. Në dorë të gjinë e këllokë të këmë pastru, o të i filanë në. Pa përshjet sa ke pastru. O ba. Shka, a? Mi, mi. Shri, mi. Pa dhe vizizor fizizë në dushi. Mi do mu për që të baja që ma bënë. Ku ke po dikës dhe? Të dasht. Jam regull. Njeri ketë, për në regull. Që shka, dhe më thënë regull për dy. Unë që më regull. Oba, a di që lukë i ki punë? Jo, pëse marë. Pa, pa, të së dhe nama lukë i ki punë? Jo, marë. Na, to i kështë mi punë dhe huja. Sënë të mija që di, për shambë. A, ti i kështë e punë, katastrofe. Ta, i kisha katastrofe. Ta, fe një gentleman, të një katastrofe. Pëse marë? Se, që është pingu gjinë. Pëse marë shajm t'ju bone shkrejta. Pingu gjinë. E, oba taft. Oba taft, Dania me lesh. Taman, me lesh. Shta të anë e sanë? Asi që, u knash për muzikë. Apo, a bëne. Apo ma është eftë ujë, që që më dhe u. Kur një qëj muzikë, që të suëm krejtë. Kno që t'je pozitivitet muzika. Jaj. Shumë nice. Shta shtu ndë ishë në tokë, shpo maj. Po, a kënë muzikë, unë nisë kënë pozitivist. Tu maj? Kus t'a fënë? Gjdo vit kënë fi, gjdo javë kënë fi. Me kurën, a nuk e kiburi? Me turën? Gjdo javë me kuen kena fejtë. A dhe po me bëllë? Beraq. Beraq. Të me kuen kena fejtë, tejtën kena darken e nominimeve, nominuart. Shtëre. Mëra që dorë, ja. Kena darken e nominuart. Për dalën për kolegëve të me. Unë e gëzë një raport që të nosh me Albën. Edhe ajo që dua të themë është shumë rëndësi që unë nuk jam në minem. E ajo që ndodhi e po në gjithë, Albën nuk jam në minem. Me gjithë potencialin edhe përkrahjen në njerëzët me që e kini, kësa jave në të kalonë për Albën. Ju donë kërëtari, Albën e duan në shpe. Hajde, doja, hajde, me këto bateria, zëzë. Kujtove se ta mora unë punën, marë? Kujtove... Kujtove... Ja, si të mas të rëndësish me të përnau, të mi leo i mu. A, rrën me thonë një lavë kushe qëtetë të vlavi madhë? Qa me hëmë? E kom një dhëratë për ta. Të vlavë në madhë? I vetë minjeri që tri bateria, kom e dikësuj.
për fatur shim, bom qanse. Kushta? Qa? Hajt. Që këtë një do në 4 vjeta, 2 vjeta, kush janë? A, lefi dhe lashko. E do në nështaj dhe ti? E kom në ru. Niste mi. Kësha po sef. Pa prish planë të juaja, sepse ne gjithë e dojmë, njës të albe se dojmë albën, për nështa nuk e dojmë visarën. Mirë pa, është shumë rëndësishme, është rëndësishme, albën me po planë në kësaj shpije, edhe alba jone mirë, ka nevoj me konë në shpe, kështu që krejt, jo, që e rinë këta momente me neve, e du për krahjen për albën në këtë janë. Alba, ka më konë një mike i me përjeqme, edhe kërë në ditët, po. Kujdes mikrofonin. Po dhe bilera më në ka ljëbu. Ste pas të ditë. Së të bëjga me bëhë fushota këtu. Së bëjga me bëhë fushota, s'ka që. Shka me po më dhamë, së rëkjeko në më dhamë. Hajde, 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 shkëtë. A kam qatë ujen? Ja, ja, më dhamë, se kam njetë. Vajte, më falë të e vlajë malë, se valoj se pas mili. Jo, se diku e pas të. Se zdo në fjetë, s'ke gjuna? Jo, bëjmë, ku me ime baja ota du. Gjusa se i reshën të bëvoj t'i gjikë. Ku pe qënë atë bida në i besë? Ku pe qënë? Me pi? Ani, më dhamë, ani, më shmështash, më spilan të ishat me me ujtë frizit. A bësh, që ka? Për gjë? Që shpetë, ndi? Për zotin mje, këto mje. Kujdes mikrofonë, se pas në ditë, dhaj matë, jo dosh me kalë të gjyët. Së më do fëshata këto. Po dhe, së të më ditë. Unë e di që ju e dini. A me ti e këto mësë. Që ka në zanë, lofin ma interesant dhe ma të mirë, bëtë të ma, qëta nërsy. Për zotin s'ka asë një gjo interesant, sot... Që është kaj? Si shte nëjë lafë interesantë në qësë si që është. Me këta bajatat, si dhë ti, këta bajatat. Si shte asë një gjojnë interesantë. Pa, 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 që është tu ishte, ngëllë ma. Veç, jam shuku, hajlo, jam e shuku me përmetin. Më vjen shumë keqë. Unë jam i primë. Më zaj për këta asaj pjesë, e më sëmë shtehet, se jam shakë. Më vjen shumë, shumë keqë. Në minim e prit mi keqë që një omarët, kam e shku dikësh. A ki shku edhe ti te... Te Jersey, a e kishku? Shkujta, pa. Se ja qova atë, ja paketove në gjonë. Ja, me ti, me ti, definitivisht më ka... Më ka qitë pipi në orëf, ke. Më shokova, si qesh. Briki edhe me ti, më ka në shuk. Shumë ka në shuk, shumë shuk, në për... Në aspektin e mërzi, si më ka në shumë... Pa dhe me ti se nulli shumë pa pritë, ma, sa din? Shumë pa pritë, ma. Ma, dhe nuk që më ka në astu e ditë që ka pëndonë. Ju në kërë ardhë i zarfi, unë i fill shkova të meti dhe thashe din që ka me këndi qa po me qëtësia, shu t'i full me te, kur nuk e prita që ashtë për prijashti, më në thashe që mësë është nëj kështu, nëj dënim. Unë si kësha pazit që ka ndodhë, heqë, unë e mund që të ma shpjegun për punën e sotit, ma shpjegun këta asha e për mëna në të banjë. Për se sot se kini gju? E kom dëgju. A, për nuk ishe prezent? Nuk ishe prezent, ta një veqë që e përmendë në nërko. A një gjove dhe për mërëm? Edhe për mërëm. Se mërëm nuk disha unë. Unë e për mërëm, që afë birën se kështë. Ja, se kam ditë asë. Loj ma. Falë, që fulla falidhe. Në alinë që më gjonë në këtë veqë. Edhe dark, a një gjove për yllin? Yllin me Brandon? Që ka ndonë? Brandon kishte hinë 7 yllin. Po, po. Po, atër Yuli kishte Hell Sprite në fëtyrë, shumë. Lemon Lime, një kishte Hell fëtyrës. Fëtyrës atë trupit, atë. Ja kishte Hell notën, pjetë. Edhe që për gjumit, dhe anë të. Kur? Në soa. Mëra. Ja, së të pasan të gjumë, këtë besë. Ishtë të kishte thonë, ishte dy e full vlerë, atë mua betë. Ja, vlerë, vlerë, atë e full, ama, qërë më. Blena në kalu një lojt të tronë. Po me provokime dhe aje, por? Me nga cëmime, me provokime? Ja në dësane ku nuk mahtë, në dësane tjera. Se cili ka matematikat e veta, ollë, po një më... Fillimin e kom posë shumë tashpër, jo tashpër. Po në kom lëgarit loj. Në kom lëgarit që kam në më përdorë që dësane më next time. Po.
Po këtu jenë të dhënë gjithë shka për me rritë dhe i qatje ku në një skrejt, për nuk kam e rritë kërkosh të ndërzu vete. Nuk bohët kjo kështë, nuk kështë asë loj kjo mali. Në menimin tamë, s'ka mundësi njëren edhe nivelin ma të tëllë të mënqëm me përfitu një diçka të vogël edhe me bo një të keqët të mëllë. Ti bënë një keqët të vogël dhe përfitu një diçka pak ma të mëllë. Po, puni funit është se cili ka drejtën e vetë, me të lujnë, lojnë, që është dojnë dhe. Mirë, po tash unë e kom kuptu. Jo, kom kuptu, që në të kja artë e kom basë për gjëllime. Po, kom gabu që se kom shtim fëqi lojnë për i fillime. Se unë e kom bo për dishka këj tjetër. Unë e kom punu shumë për më gënë ma favorit. 5 javë të pola. 3 kanë hecë mirë dhe 2 më duhen, me pa tjetër. Kom e ndu që më duhen vishë 3, po janë gabin. Se nëse je 5 javë rranë, e mbyt gjdo dyshim të mënë shumë. E mëndime në Zotit e kom arri, dhej që atë jam. Dhe se i arri dhe dyovë next time. Kemi arri, 100%. Gjithë s'ka përfundam për mu. Se unë e mo veprej, tani mo si ato po e nate e shojë, që që në të vërë mbeth resha, kolja i kë. Nuk e kom shti në fëqi diplomacinë dhe atë lojën dhe më dyovë të pora se kom se më ka përmbja më për sëri, të kom thonë me miliona herë që kom bjëm të bo për popull dhe me hekat në lefin që kom posë një vjetë që më gënë mëngis. Po, ke mujtë me ponë është da që një ome këni, këshëm të funë sëni. Loja sa po vjenë, të po ma interesanë. Ja, një dhije që unë ku deti kështu i qetë një të na, më në voltë më dhoja a knashtë. Shko për shënë se dhe me përshu se të mojtë a pengë. Jo, më së mojtë a pengë në knashtë më kërflas me ty? E di. E di, po të ju si e vetë një, si e poja se fundë. Qëtë është? Qëtë është? Qëtë është? Si e vetë një në këtë votë, që zme gjumë i të mendu. A ndojën, jaftof me tërë, shu, shu, pra të. Qëtë është? Qëtë